Zoti lezi mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju keni deklaruar se janë dhe 40 shqiptarë të tjerë që pritet të mbrinë së shpejti në Shqipëri. Ku ndodhen ata? Janë në kamp apo janë larguar nga kampi? Nuk e di çfarë informacioni keni. T'ju them të drejtën, neve kishim informacione se së shpejti edhe ata shqiptarë të cilët ishin të vendosur në kamp të lëviznin në aeroportin e kryeqytetit të Libanit dhe së shpejti të lëvizin po ashtu në Tiranë. Por sipas informacioneve tani më të cilat janë edhe publike nga autoritetet shqiptare, si duket operacioni është prolonguar për ditët në vijim, akoma neve nuk i dim arsyet, sepse ka këtu një tkurje në aspektin e transparencës, ka një diskrecion të thellë, nuk arrim të kuptojmë se cila është arsyeja që ky operacion të prolongohet për në ditët në vijim, por gjithnjë referuar tani më informacioneve të autoriteteve shqiptare, operacioni do të vazhdohet për një ditë tjetër dhe se fëmijët e tjerë janë në kampin Al-Hol. Neve po presim që të kemi kontakte me autoritetet e kampit në mënyrë që të konfirmohemi edhe pretendimet e autoriteteve të kampit Al-Hol, me cilët kemi në vazhdimsi komunikim, dhe të shohemi nëse vërtet fëmijët të tjerë që janë 40 persona kanë lëvizur nga aty apo akoma po qëndrojnë brenda në kamp. Këto 40 persona janë fëmijë apo janë edhe nënat e tyre, nga që sa keni ju informacion se? Kryesisht janë fëmijë dhe nënat e tyre, por dominojnë numri më i madh është i fëmijëve. Kemi edhe persona të moshuar, pak më parë kemi biseduar edhe për një familje të cilët kanë qenë në kampin Al-Hol, është edhe një burrë rreth 66 vjeçar, por si pas familjarëve të tyre i njëti është dërguar në kampin Roj, për ndryshe si që njëtë edhe Roj, dhe po pratë eventualisht me autoritetet që t'i bashkohet këti grupi më pas të largohen në drejtim për cilin vetëm është vepruar. Ne vetë thëmë të drejten kemi para pëlqyqet të ndjekët të via Amerikanë Kurde, e cila është më e shkurt, më e sigurt që të vazhdohet për mes Al-Holit në Erbil dhe nga Erbili pastaj të vazhdohet për në Tiran. Erbili është kryeqyteti i Kurdistanit në pjesën e Irakut, të cilët kanë një... Me sa duket kemi një shkëputje të kësaj lidhje të drejt për drejt me drejtorin e Institutit të Kosovës për studime ndërkombëtare Bedri Elezi, po diskutonim për të tjerë persona që ndodhen në kampin, thamë keq, të Al-Holit, ku mendohet se ka shumë fëmijë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, të cilët janë në pritje për të riadhesuar në Shqipëri, janë rreth 40 persona të cilët me sa duket do të mund të mbrinë së shpejti në Shqipëri. Po, zoti Elezi, se patëm një shkëputje të shkurtër, atëherë... Si që thash edhe më herët, do të ndjekaj më mirë rruga kurde, e cila do të dërgoj deri në Erbil dhe është më shpejt, më e sigurt dhe besoj se do të mund të riadhësohen së shpejti personat të tjerë. Është një rrugë të cilin e keni parë se e kanë ndjek edhe në rast në kaluar gazetarë dhe besojmë se kjo është më e mirë nga se ajo që është përdorë për mes Qamishli në Damask dhe më pas në Liban. Ju keni dhënë fakte dhe një lajmë të mirë sa i përket vëllajt Alvin Berishës. Keni informacione të reja që a i vazhdon të jetë gjallë dhe më shëndet të mirë? Po, kemi informacione të reja, do thëtë Bunjamin është gjallë, është më shëndet të mirë, kuptohet atë shëndet që mund të kenë në brenda në kamp se keni parasysh se çfarë kushte atje ka, por është gjallë dhe është në përkujdesin një familje shqiptare e cila pret fatin që të kthehet së bashku me familjet e tjera dhe Bunjamin i vogël të riadhësohet në Shqipëri. Ai kishte mbijetuar plagëve që ju kishin shkaktuar në aksidentin i cili apo incidentin i cili kishte ndodhur në Bangoz në momentin kur ai me familjen e tij, babain e tij nga Kosova, nënën Valbona Berisha dhe Alvinin po kthehen në kampin Al-Hol,
por që një predh kishte goditur makinën e tyre dhe për një moment mendoj se të gjithë kishin vdekur për pos Albinit, po më pas ishte trajtuar në spitalin e Al-Hasaka, më vonë për të këthyrë në kompin ku dhe tani ka një përkujdese nga familje shqiptare për të. A keni një informacion sa mund tjetë numri i shqiptarve që gjënden në atë kamp? Qoftë të Shqipërisë, qoftë Kosovës, qoftë Maqedonisë e Veriut? Neve vetëm në kampin Al-Hol, si pas informacionet që kemi janë nëbi 70 shqiptarë. Me sa duket që nga pak e vështirë biseda sot për shkak të internetit, do të ndojmë të rilidhemi sërisht. Po, zotje Lezi. Na falni se kemi shkëputi, nuk e di pse. Sigurisht se është mundësia që t'jenë bi 70 shqiptarë, vetëm në kampin Al-Hol, po kemi edhe në kampet të tjera, pas të duhet të përmend edhe faktin se kemi bi 20 shqiptarë, kryesisht nga Kosova, por edhe Shqipëria, të cilet janë jashtë kampeve, por në teritorin e Sirisë, të cilet ishin në pjesë të fraksionit të Al-Nusra, dhe të cilet gjithashtu kishin bërë përpjekje që të riadhësohen në Kosovë. Edhe ato ka shumica në gra, fëmi, kemi edhe pleç në rastin në fjalë. Mendoj se numri i shqiptarve të gjithë për momentit të cilet janë në Siri, pleç, gra dhe fëmi, nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe domthonë Kosova Lindore, mund të arrijë deri në 400. Ka ndër një pyetje të fundit, rreth 110 është numri i shqiptarëve të Kosovës që janë riadhësuar. Si është bërë përshtatja e tyre me realitetin e ri në Kosovë, jeta e tyre, nuk e di nëse keni informacion, çfarë ndodh me ta? Ju e dini se ky sigurisht se është një problem, një sfidë e madhe për autoritetet e një shteti që të fillimisht të deradikalizojë personat të cilët është normale që janë të radikalizuar nga se kanë qëndruar në territore ku janë kontroluar nga ISIS dhe një proces i cili në Kosovë mund të them se ka pengesat e ti, po funksionon mirë, ka një integrim, shumë familje janë integruar në familjet e tyre, janë pranuar nga familjet e tyre, fëmijet po vijojnë mësimet, ka një proces, ka një progres mund të them, që përshkon mirë, Kosova mund të merat një shembulli mirë edhe nga Shqipëria se si të punohet me ata të cilët do të riadhësohen. Kemi nënat të cilat janë vendosur para drejtësisë Kosovës dhe po bëhet, të më thonë, për disa dhe janë dënuar, për disa është duke është bërë shqyrtim gjyqësor dhe ndoshta ato mund të dënohen apo dhe mund të shpallën të pafajshme nga se mund të kenë të qenë të detyruar të qëndrojnë në zonat e Sisit apo edhe të shkojnë atje. Zotë Lezi, ju falenderoj shumë, miroj ditë të mbarë. Ndete edhe ju dëshiroj sukses edhe punë të mbarë. Faleminderit.